flas më shkurt se koha që më takon, edhe pse dua t'ua kthej një përgjigje për atë ankesën, sepse kjo seancë ishte një seancë maraton, sepse ne nuk kemi kohë për pushim. Ju donit gjumë sonde, ne donim punë, dhe tjenit sigurt që nëse do të vazhdoni në seancat pasardhse me të njëjtën qasje, sigur se erdhët në këtë seancë, duhet ju them që ky program është një ndoshta arsyeja kryesore pse ju do të humni përsëri në pranverën e vitit 2025. Dhe në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, unë dua t'i uroj suksese në radhë parë kryeministrit, antarëve të tjerë këshillit ministrave në zbatimin me përpikmëri të këtij programi të rëndësishëm qeverisës, i cili jo vetëm që na garanton seriozitetin e marrëdhënies son me ata që na kanë sjellë në këtë sallë, po natyrshëm është një program që e çon Shqipërinë shumë më pranë destinacionit dhe aspiratës tonë historike, antarësimin bashkimin evropian. E teksa kryeministri e ripërsëriti ftesën tonë dhe dorën e shtrirë për bashkëpunim, mendoj që momenti parë duhet të jetë ndryshimi ose ndryshimet kushtetuese për sa i përket vijimit procesit vettingut, zgjatjes mandatit të komisionit pavarë të kualifikimit, me qëllim që të garantojmë që çdo gjyqtar e prokuror që nuk është vetuar ende të kalojë përmes një procesi vettingu sikurse kanë kaluar një pjesë deri tani. Dhe ky të jetë momenti i parë edhe i reflektimit tuaj në marrëdhënie me reformën drejtësi. Kryetari i grupit demokrat u shpreh këtu se Shqipëria nuk ka gjykatë kushtetuese funksionale dhe se ne nuk kemi gjykatë lartë. Jeni keq informuar, zoti koleg. Gjykata kushtetuese është funksionale, madje ajo ka dhënë vendime tepër të rëndësishme. Një pjesë ndoshta ju ka kënaqur, një pjesë nuk ju ka kënaqur, por sigurisht se kemi rënë të gjithë dakord, vendimet e gjykatës nuk komentohen, ato vetëm se zbatohen. Gjykata e lartë, natyrshëm që është funksionale, madje sot ka kormi nevojshëm për të zgjedhur dhe tre përfaqësuesit e gjykatës lartë gjykatën kushtetuese. Prandaj për gjitha këto arsye, unë nuk dua të zgjatem në çështje shumë të rëndësishme të këtij programi. Nuk e fshet dot edhe atë gëzimin e çdo socialisti që pjesë e programit është përfshirë edhe një plan për rritjen e pensioneve, sepse të mos harrojmë se ku e gjetëm skemën e pensionit vitin 2013 dhe ku është sot. E gjetëm në gremin. Thell, një gremin, thell. Jo vetëm që e shpëtuam skemën e pensionit, por sot jemi gati të fillojmë një plan rritje graduale të pensioneve të atyre që janë njerëzit që kanë më shumë nevojë për mbështetje. Dhe natyrshëm, duhet ju them që nëse të vazhdoni kështu si ishit sot, jo vetëm që do të fitojmë në 2025, por dhe sot në atë kuti do keni të njëjtin rezultat që kishit në 2017. Shumë faleminderit, uroj të reflektoni, sa i përket çështjeve që debatuam për më shumë se 2 orë, edhe pse u a di çfarë halli kishit, se kishit fare hallin ke rregulloria, duhet t'ua them shumë troç. Dëshira jonë është që me opozitën të ndërtojmë tërësisht një marrëdhënie tjetër nga ajo që kemi pasur një vit e gjysë sa që ndruat mandatin e kaluar. Por, u a tha kryeministri, por po a them dhe unë si kryetari i grupit shumicës. Asnjëherë dhe asnjëgjë nuk mund ta merrni me forcë. Por vetëm në zbatim të rregullores së këtij kuvendi dhe asaj që është
libri shenjtë një republike parlamentare, si kush është kushtetuta jonë, për të cilën të mos haroni asnjëherë, nuk keni për të marrë asgjë më shumë se sa ju jep rregullore dhe sa ju jep kushtetuta. Shumë faleminderit. Urime suksese qeverisë.